e mbaj mend kur diskutoj ke qysh duhet me gjetë një konsensus në mënyrë që mu formu institucionet edhe u zgjodh Vjosa Osmani, presidente se opozita nuk dojke me dalë që po blokon, edhe nuk dojke normalisht nga frika që Kurti fitoj shumë edhe nuk dojshin me hy edhe një herë në zgjedhje. 2021 solli si rezultat një pushtet Kurtit që ke maj fuqishëm kur e mure dhe presidenten, në ndërkohë që në zgjedhjet e ardhshme opozita doli veç ma keq. Pra që apo du me thonë është që në emën të një farë kalimit të një ngërshit institucional, shpesh herë dim me u marrë me formalitete, jo hajde ta formojnë qeverin, nuk duhet me formu qeverin, nuk duhet me e zgjedh presidenten i cili shërben Kurtit. As ato ta zëm që është konsensual. As një president konsensual të cilin Kurti pajtohet nuk është konsensual. Kam i shërby ati. Kështu që ma mirë është me shku në zgjedhja dhe mos më jep pushtetin absolut në dur të dikujt që ti konsideron që po don pushtet absolut, do është i rrezikshëm, edhe zgjedhjet janë mundësi e re, mundësi për një qeveri tashme të opozitës, mundësi që sigurisht që edhe ne do të garojmë mundësi e re për angazhim të njerëzve në politik, të cilët merren me barazi, me drejtësi, edhe nuk qyjnë me fitu vota vetëm përmes krizave. Kështu që për mu diskutimi sot është a duhet zgjedhja, nuk duhet, edhe nëse duhet zgjedhja, cili është dallimi që duhet me bo VV-ja me opozitën, me krejt neve. Sepse për momentin jem të u fut në zgjedhje me një atmosferë si kur herën e kalume. Po, unë e konsideroj që nuk duhet shkuar në zgjedhje, në një proces të ri zgjedhor, me këto që